Për më shumë se 2 vjet, detyrohen të presin pacientët që duhet t'i nënshtrohen operimit për gjendër tiroide në klinikën e otorinolaringologjisë. Në këtë klinik, mjek specialistë që merren me rastet e komplikuara në fushën e laringologjisë dhe në trajtimin kirurgjik të gjendrës tiroide janë vetëm 3. E një pacient që foli në kushte anonimiteti, i tha kohës se nga personeli i klinikës është njoftuar që për një tërmim për largimin e gjendrës, pritja mund të zgjasë me vite. Kam pasur nevojë për ndërhyrje në gjendrën tiroide, por për termin më shton se pritja mund të shkojë më shumë se 2 vite. Nga personeli më shton se lista e pritjes është e gjatë dhe duhet të pres radhën. Për këtë arsye kam caktuar termin në një spital privat, ku edhe aty duhet të pres për jo me vite. Listën e gjatë të pritjes e konfirmuan edhe në klinikën e ORL-s. Aktualisht në listën e pritjes për ndërhyrje në repartin e laringologjisë ndodhen 348 pacient. Klinika po punon vazhdimisht që brenda një afati sa më të shkurtër kohor të reduktoj listën e pritjes. Koha kontaktoi edhe 2 spitale private për ta parë kohën e pritjes për këto ndërhyrje. Në njërin thanë se pritja zgjat rreth 2 muaj, teksa në tjetrën 3. Diagnostifikimi i pacientëve me sëmundje të gjendrës tiroide bëhet në klinikën e endokrinologjisë. Drejtoresha e kësaj klinike, Merita Emini Sadiku, tha se është rritur edhe numri i personave të prekur me këtë sëmundje. Numri i të sëmurve me sëmundje të tiroides është duke u rritur sepse është duke u rritur diagnostika e hershme dhe qasja në informime popullatës për këtë sëmundje është më e lartë, me që rast pacientët më herët kërkojnë ndihmën e mjekut. Drejtoresha ambulancës specialistike të endokrinologjisë, Ardiana Perjuci, thot se viteve të fundit rritja rasteve është shënuar te gratë, si dhe në mesin e të rinjve dhe adoleshentëve. Ajo i tregoi edhe faktorët që ndikojnë në këtë. Anamneza familjare pozitive për sëmundje të gjendrës tiroide, predispozita gjenetike për sëmundje autoimune, mungesa e jodit në ushqim që shkakton strum, hipotiroidizëm, marrja e tepërt e jodit mund të nxjisë hipertireoz, faktorët mjedisor si ekspozimi ndaj rrezatimit, kemikale të ndryshme, ndotësit mjedisor, infeksionet virale, stresi fizik ose emocional i zgjatur, medikamente të ndryshme. Edhe në ambulancë specialistike, ajo tha se është rritur numri i rasteve me probleme të gjendrës tiroide. Koha kërkoi statistika për rastet dhe nëse është bërë ndonjë studim mbi arsyet e shtimit të tyre nga Instituti i Shëndetit Publik. Në këtë instancë, thanë se raporti për vitin 2025 ende nuk është hartuar, teksa në vitin 2024 janë evidentuar 35 raste me hipertiroidizëm, nga mosha 15 vjeçare e lartë. Sipas IKSHPK-s, me hipotiroidizëm, vitin e shkuar kanë qenë 126 diagnoza, prej tyre një nën 15 vjeç dhe 121 raste mbi 15 vjeç. Hipertiroidizmi është gjendje kur gjendra tiroide prodhon më shumë hormone se sa normalja, teksa hipotiroidizmi është kur kjo gjendër prodhon më pak.